Mesnata e sonës shënon afatin e fundit për dorëzimin e listave të kandidatëve për deputete për zgjedhja e ekipit garues për 25 prillin, është fokusi kryesor i liderëve të partive politike. Dy forcat më të mëdha në vend, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, do të mbledhin nesër pasdite forumet për të miratuar listën e kandidatëve për çdo qark, para se ta dorëzojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Socialistët do të mbledhin kryesinë në orën 18, por për shkak të pandemisë, nëse linë e PS-s do të jenë vetëm kryeministri Edi Rama e drejtuesit politik të 12 qarqeve, ndërkohë që anëtarët e tjerë do të jenë online. Edhe pse ekipi socialist do të merret vesh vetëm pasi lista e kandidatëve të miratohet në kryesi, ajo që dihet që sot është se drejtuesit politik nuk do të kryesojnë listën, por do të jenë të renditur poshtë në limitin e pozicioneve të sigurta. Për shembull, numri 2 i Partisë Socialiste Tauland Balla do të jetë i 8-ti në qarkun e Elbasanit e jo i pari, siç partitë kanë vepruar tradicionalisht. Por pavarësisht kësaj renditje, pavarësisht se sa mandate merr Partia Socialiste në çdo qark, drejtuesit politik i ndihmon lista e hapur, pasi nëse marrin rreth 10.000 vota, ata automatikisht dalin të parët, duke thyer renditjen e partisë. E nëse socialistët e kanë zbatuar këtë parim pjesërisht edhe në vitin 2017, në Partinë Demokratike gjithnjë drejtuesit politik kanë qenë të parët e listës së kandidatëve për deputet. Pas ditën e së hënës, Lulzim Basha do të mbledh kryesinë e më pas Këshillin Kombëtar për të miratuar listën e kandidatëve për deputet. Ende nuk dihet ora e mbledhjes dhe as nëse ajo do të jetë fizikisht apo online. Por mundësia më e madhe është që të zhvillohet online pasi Këshilli Kombëtar i PD-s ka rreth 300 anëtarë. Deri më tani, pak detaje kanë dalë nga përbërja listës së kandidatëve për deputet të opozitës, një listë që përveç figurave të Partisë Demokratike, përfshin edhe aleatët, LSI-n në disa qarqe e, sipas premtimit të Lulzim Bashës, edhe figura të reja.